si më pas në unë jam edhe njoja konfirmoj që ai shikim nuk na kishte gabuar. Ai shikim që është kumbyer atë ditë. Ishte vendimtar. Në atë kohë ishte një emision që transmetohej në stacionet italiane, në mos gaboj, Colpo di Fulmine. Colpo di Fulmine. Ishte pak a shumë një shprehje e cila le ta quajmë një shprehje e brezit e kohës apo diçka e tillë. Vërtet, për ta përmbledhur me fjalë të thjeshta, mund konsiderohet një dashuri me shikim të parë, por jo një shikim i parë i cili vendosi mbi gjithçka. Ishte më pas raporti që u krijua midis meje dhe Adeles, njoftja më mirë me njëri tjetrin, e cila bëri që dashuria jonë